Të sa shduke e biznesmenit italian, Davide Picorelli vion të jetë mbushur me mister dhe jetime dy palqe nga prokuroria shqiptare dhe ajo italiane presin rezultatet e mjekësis ligjore për e shtrat në automjet. News 24 ka kontaktuar personin që njoftoj policin se në vendin e njurë si kodra e barë në aksin fusharës gjegjen mirdit po digje një makin. Nërkesh, në rëndë është një këtë i punë A mos e kush më ndryshe një në e përminarë në zonë. Palë ku të regonë se kura i ishte në vendin e njarjes, makina kishtë pësuar djegje totale, dërsa 30 minuta pas njoftimit ka mburitur policia e pukës. Mora për njësi në lëfën, në dhënë për njësi në shenin. Për njësi në shenin e ka njështu për njësi e pukës. Sa ka qenë ora? Shtatë e shere. Në një mrapa. Në... Uh -huh. Ndërko ju keni ndalu këtu? O, ndalu e gjithësorës Ke ndalu këtu? Po. A ke a vim te er sikur po digjej në një era era më shumë herë në në ind, në gjithë natën e gjumit në zonë se gjithë. Kur ke njoftu ti policina ka pas marr zjarr gjithë makina apo po për... por ka thënë pa marr rrugë. Mhm, mm mhm. Mm -hmm. mm -hmm. Po policia është sa ko ka bë kërbë... si për të ardhur këtu. Ska vaje gjithë ora ka marr. Siç tregon dhe 53 vjeçari që njoftoi për djegjen e mjetit, A ju të që fërë të qëditë është fakti se nuk kanë djerë e rëndipike të djegjës së një trupi një riu në momentin që ka qënë pranë mjetit, gjë të cilën nuk e kanë konstatuere se efektivet e policis që më burritën pranë makines që ende ndë podigje. E teksa kanë gëlluar shumë dit nga 6 janari nata kur u gjetë makina e djegur e biznesmenit italian 25 vjeqarit Davide Pikorelli, ende nuk dihet se qëfar ka ndodhur me fatin e ti pikërisht këtu të kodra e bardë, një zonë mes pukës dhe mirditës në segmentin rrugor fusharës Gjegjan Mirdit. Sa ka që vjojnë mes një njarëja aksidentale të cilën e zbe fakti se si 25 vjeqari nuk të daljen nga mjeti, Ndërko që pista e një shpërthimi të mund shëmë të mjetit bie posht nga vetë pozicionimi jashtë rrugës i makinës, e cila le të dyshohot se ishte parkuar buz greminës. Prokuroria e pukës ende nuk ka në dorë të dhënat e cilularit që u gjetë në makinën e pikorelit, dërsa vetë hetuesit shqiptar, por edhe ato italian, tashmë janë të dyzuar, mes një vdekja aksidentale, asaj të paramenduar, apo një tentative për humbje gjurë më shngana e biznesmenit për qëllimet të caktuara, një prej të cilave dhe ajo për përfitim të siguracionit të jetës.